Qyre sheshi Recep Luci, e kush dënë më përnu si Recep Luci, që ka e gjonë, po nisna pej një momenti mas lufte, i ke po në rrugë që shkru një emën Recep Luci. Nuk e di çfarë binje politike ka pas edhe nuk e di ku shkon. Por një e di, qaj njeri ka pas vizion për më pas linja urbanistike edhe mës më leju kaos në Prishtinë. Qaj njeri është vrah. Tash sfuni e kom pa që dikush e ka bon një shesh Recep Luci. Mirë po Prishtina prap vazhdon me kon kaos, me qëta njerëz, edhe me qëta që e kanë nderu me qatë shesh. Për mu, kjo është ma shumë si vrejtje. Qyre sheshi Recep Luci, e kush dënë më përnu si Recep Luci, që ka e gjonë, se sa që përdojmë me respektu na qatë njeri. Nëse dojmë na me respektu qatë njeri që pas ka qenë intelektual, i respektushëm edhe pa kompromis për me pas Prishtinën, me urbanizëm edhe pa kaos, atër du të më përnu në rrugën e tina. Për që ta kundër kandidat që i kom, që ta nuk mujnë mja u bo stop që tyne. Jëm i gachem. Me qitë vit kuqe, mos me i nalë ndërtimet, ato më vazhdu, po tu zbatu ligje, edhe me këshyrë që ka ndodhë dhe i tani. Qka është problem që shka funksionu dhe i sot? Kush nuk ka respektu kriteret, parkingjet, nuk ka respektu zonën e gjelber, nuk ka respektu hidrantin, nuk ka respektu shkallët emergjense, nuk ka respektu rrugët që dash më konë ma të gjona. Duhet më pagu taksa, do të bojmë një komision, edhe këtu është shpëtim veç ligji. Dhe më thonë, kanë më pagu taksa njërë që me i kompenzu që ato dome që ja kanë bo. Pastaj, inspektorët e komunës, që kryesisht janë të korruptum, edhe ai që ju prind gjithherë është i korruptum, se për ndryshe nuk ishimon që situatë qështu, duke dhonë përgjësi ata, duke pagu taksa këta, edhe duke i kompenzu që ato zona që i kanë zonë, edhe ndoshta është ardhë koha tash edhe do anekse, edhe do shkollë që janë midis trotuarit, do të mjuhi bager pak. Këta tjertë nuk guxojnë me thonë qështu, unë jam i gachem ju dalë për balë, nëse flasim 4 vjetë për drejtësi, për bashkim kombëtar, për rrugë gjona, për problematika të ndryshme, atër du të me pas një kompromis edhe një mirë kuptim, si qytetar për më hi edhe me bo Prishtinë në kryes qytet. Më kanë ndodhur në për fshatra, ku jam shku edhe në për lagje të ndryshme, kanë thonë nuk mund është me bo Prishtinë. Këtu shpëtimi, vish në rafë nëjë bomba atomike me bo për zdyt, sepse që shë lidhë nyje, Prishtina nuk bëhet kryes qytet. Mirë po unë prap jam insistus. Amanetin ish ati njeri, unë nuk kom më maru sheshe, as kom e përmen mo, vish kom e bon qatë vizion që ka pasaj Prishtinën, me regula, duke respektu kriteret, edhe ndërtimit, edhe zgjerimit, edhe gjitha. Që ju bjen mirë gjithë qytetarëve.